Pasuesi është para ardhësi. Hamas ka zjedhur Khaled Mashal që u thoqi grupimin për para Ismail Haniyeh të vrarë në Iran nga vitin 1996 dheri në 2017 si liderin e ri politik. Kështu raportojnë mediat ndërkombëtare që citojnë burime nga Turqia, të cilat konfirmojnë se politikani pragmatist do të mbajë atë rol në mënyrë të përkohshme në pritje të zyrtarizimit nga byroja politike. Mashal ka qenë gjithmonë më shumë interesuar për aktet e brendshme balancuese se sa në terren apo në operacionet ushtarake, mbi të cilat i vetmi zë që dëgjohet sot është ai Yahya Sinwar, organizatori të masakrës së 7 tetorit. Një pragmatist që nuk i pëlqen kompromisi, por kufizojnë atë analistët izraelit dhe palestinez. Ministri i jashtëm turk Hakan Fidane telefonoi së fundmi për të folur lidhur me vdekjen e Haniyeh dhe për lëvizjet e radhës të Hamasit në negociatat për armë pushim në Gaza dhe lirimin e pengjeve. Jo rastësisht, Mashal ishte bashkë me liderin e ndjerë të grupimit palestinez në vizitën e fundit në Ankara për të takuar me presidentin Erdogan. Ai ka lindur në një fshat të bregut perëndimor, jo larg nga Ramallahu, por është rritur në Aman të Jordanisë, ku u transferua pas luftës 7 ditore. Mashal jeton prej vitesh jashtë, ashtu si të gjithë liderët politik të Hamasit që kanë detyrë të ruajnë marrëdhëniet me aleatët. Por ndryshe nga Haniyeh dhe Khalil al-Haya, ai nuk ka raporte të mira me Iranin dhe me Hezbollahun, që i kritikuan mbështetjen për pranverën arabe dhe rebelët sirian. Në vitin 1997, Mashal mbijetoi një atentati për vrasjen e tij nga dy agjent izraelit të Mossadit në Jordani, që e helmuan atë. U desh ndërhyrja e mbretit të Jordanisë dhe presidentit të atëhershëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të bindur Benjamin Netanyahun që të jepte antidotin. Ky episod i dha Mashal nofkën e martirit të gjallë dhe i mundëson që të ngjisë edhe një herë shkallët e leadershipit të Hamasit. Me të në krye, grupimi palestinez fitoi zgjedhjet në vitin 2006, gjithashtu është përfshirë disa herë në negociata me Izraelin.